Santiana, një ndër miqësit më të përfolura të këtij edicioni në shumë aspekte. Uci, e nisim nga fillimi i kësaj krisje që është pikërisht edhe dyshimi. Unë më nis për javës dytë, më tregu pak strategjinë tëm që kam pasur dhe kam folur me të shumicën e banorëve dhe me Santën, që muj tret, kam më kon muj që po duam të luaj vet. Edhe orko, ata është me lujt vet, për Santin, ma nuk e shë pjesë të krahët tem, se dhe kjo duhet me lujt vet, edhe për këtë arsye ku marrë vendim, edhe dy raste e kom pasë që une, si kom besu Santit, e kom provu Santit me dy raste që mos si besaj Santit edhe kom dash më të distancu për këtë arsye. Cilat janë këto dy raste? Një u konë me besin, diçka në shtratin e Albës dhe diçka, pashtë historie e kom arru, po dytën e mojmen se është fresh, është kjo puna e Nimi TV-së, televizorit që e kom provokua dhe e bo në gjestin që e menua që ka me bo qatë gjest që më mprejmë besë një farë njëre. Farë gjesti? Që me murë të televizorin. Më rrën shambull pak matë mirë, se shumë... Qatë të shambull dhe qaja? Si pasë më dhëtë vjetë me postë. Së shambull qaja, unë e që atë i provova, edhe diskutova tani me Santin, edhe normal që më dhem se e poshtë të kajtë, edhe tani... I thash, ku shumë maj fortë të në këtë lojë të, a unë e tha jo jetë të, edhe... Jo, nuk ma ki bo pytje. Jo, pytje të më. Jo, së më ki bo pytje. Qa të këmë bo? Gjithë thonë vizhdashta me të kazu që jem lojtarë maj fortë se ti. E ti qa the? Qëtash, qëtoj, gjithë jo, më s'kash, se ti ishe dojnë në për video, vishë të bo thashe theme, nuk ishe dojnë në për video për nëjë sanë tjetër. Ishe dojnë në video si maestro atje, të ushti njërës. A qitloj që ki bo ti, qitloj që ki bo ti, u mojtë në kratë me, yule, dhe ti edhe shumë mirë, këtë farë pjesë, mësë më në të ishë. Për fundoje se unë e t'kazë e shtarë sila pjesë, për fundoje. Për loj, po thu për gjësi që më këtë. Për loj, më të folë. Për loj, qita që ki bo me mujë më të folë. Se ti ishe dojnë për video, përveç të bo, thash e theme, si ishe dojnë të bo di shka tjetër. Qysh edhe t'ka dojnë video aty, të shku taj, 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 taj. E qaj e loja me mu, halo, del në përpro edhe kështu ju ka dzu banorve, pëse onë përkëm dëshmë të largu për teje, se edhe në debate, të në banjo me konë, ku me ditë ku me konë, kërëm keni mu të debatu me dika... Unë e morë, brapa, me të mbroj ty. Jo, më mbrojt mu, për me fitu për jena për veti. Për shfar me për jena për veti, për unë këm ragu, për krejtë, të kërë këm po që diku shë koga bim, për krejtë këm ragu. Jo, ti arë dhe debat, edhe... Për ndryshe piteje që ti kërë këm une debat, ti shka njali më shpinë. Onë s'këm në përmi në debatë të tua, Sante. Po s'ki nevoj, asta këm lip kur. Asta këm lip kur. Po s'ki nahi bas, në Unë për diri sa kom nejtë me Santin 2 mujtë ditë edhe e respektoj edhe letë vazhdojnë lojën vetë, unë së përdu me kom pjesë, ma pjesë lojës të më Santin. Êshtë përfundimtare kjo bukë? Po.